Një infermierë dhe një pensionist ishin dy personat e parë që të dielën e 27 dhjetorit morën vaksinën kundër COVID në Greqi. Stoku i parë i vaksinave të Pfizer dhe BioNTech, që përmbante thuajse 10.000 doza, bërriti në Athinë të shtunën, me një furgon me temperaturë të kontrolluar. Ministri grek i shëndetësisë deklaroi se dy injektimet e para shënuan nisjen e numërimit të mbrapsht të kthimit të jetës së qytetarëve në normalitet. Si më rajni proti mera. Kjo e diel shënon ditën e parë të numërimit mbrapsht për të rimarrën kontrolljet e tona. Personi i parë që u vaksinua në kuadër të operacionit Liria ishte një infermiere, e ndjekur nga një i moshuar. Autoritetet helene deklaruan se deri në fund të dhjetorit, Greqia pritet të marrë rreth 83.850 vaksina dhe nga fundi i marsit bi 1.2 milion doza. Në bazë të operacionit të koduar Liria, prioritet do t'u jepet stafeve të spitaleve dhe punojësve të sektorit shëndetësor, të ndjekur nga shtëpitë e kujdesit për të moshuarit.